Horoskopi javor për datat 24 nëntor deri më 30 nëntor 2025. Dashi. Kjo javë jufton të balanconi energjinë tuaj të zjarrt me disiplinë të qëndrueshme. Përqendrohuni në avancimin në karrierë ndërsa Marsi energjizon sektorin tuaj profesional. Objektivat bëhen më të qarta, duke ofruar mundësi për të ecur përpara. Planifikimi juaj strategjik rezulton thelbësor ndërsa Venusi harmonizohet me zonën tuaj të komunikimit. Kushtojini vëmendje sinjaleve emocionale nga të dashurit, ndërsa hëna rrit empatin. Në mesjavë qëndroni të duruar me detyrat burokratike. Shpërblimi qëndron në përpjekjen e vazhdueshme. Financiarisht rishikoni shpenzimet në mënyrë kritike për të shmangur stresin më vonë. Këshillat e besueshme mund të vinë nga një burim i papritur. Prandaj dëgjoni me kujdes. Marrëdhëniet romantike përfitojnë nga gatishmëria juaj për të qenë të prekshëm. Shprehni ndjenjat hapur. Sa i përket shëndetit, shmangni neglizhencën e ushtrimeve. Pasimbajtja e aktivitetit fizik rrit mirëqenien. Ndërsa java përfundon, koha e lirë e kaluar me miqt mund të nxjisë një ide emocionuese për projektet e ardhshme. Lëreni intuitën t'ju udhëheq përmes çdo pasigurie, duke ruajtur besimin në rrugën tuaj përpara. Demi. Ndikimet astrologjike të kësaj jave ju sfidojnë dhe ju shpërblejnë në masë të barabartë. Me Venusin, planetin tuaj sundues, në një pozicion të favorshëm, çështjet financiare marrin një kthes pozitive. Buxhetoni me mençuri, ndërsa lindin mundësi për stabilitet afatgjat. Dielli ndriçon zonën tuaj të burimeve të përbashkëta, duke nxitur diskutime rreth sipërmarrjeve të përbashkëta ose investimeve. Bashkpunoni dhe arrini më shumë së bashku. Komunikimi shen një rritje, fal efektit të Mërkurit në rrethin tuaj të gjerë, duke rritur shkëmbimet personale dhe profesionale. Kreativiteti arrin kulmin në mesjavë. Kanalizoni këtë energji në projekte që presin prekjen tuaj unike. Marrëdhëniet lulëzojnë në ngjeste të buta, ndërsa sharmi juaj toksor krijon lidhje të thella. Beqarët mund t'i gjejnë perspektivat romantike më joshëse rreth të enjtes. Shëndeti mbetet i qëndrueshëm, por përfshini rutina qetësuese për të luftuar stresin. Deri në fundjavë, lajmet e papritura mund të kërkojnë një qasje fleksibile. Jini të hapur ndaj ndryshimit. Natyra juaj e tokëzimit shërben si një shtyllë force, duke ruajtur paqen e brendshme mes ndryshimeve të jashtme. Binjakët. Kozmosi inkurajon një javë transformuese, duke theksuar rritjen e brendshme. Mërkuri ushen kuriozitetin, duke ju shtyrë të eksploroni horizonte të reja intelektualisht, ndërsa dielli prek sektorin tuaj të marrëdhënieve. Përcaktimi i lidhjeve personale bëhet një fokus. Bisedat me të dashurit bëhen porta për një kuptim më të thellë. Dëgjoni sa më shumë që flisni. Financiarisht shikoni për mundësi të vogla për të kursyer, pasi këto mund të çojnë në përfitime të papritura afatgjata. Projektet krijuese fitojnë vrull në mesjavë. Besoni instinkteve tuaja dhe ndani ide me guxim. Mund të hasni një figurë mentore, mençuria e të cilit ofron udhëzime të paçmuara. Shëndeti thekson rëndësinë e balancimit të mirëqenies mendore dhe fizike. Adoptoni praktikat e vetëdijes për të zvogëluar stresin. Emocionalisht rezistoni ndaj mendimeve të tepërta. Përqafoni spontanitetin për të rigjallëruar rutinat e ndenjura. Deri në fund të javës, ngjarjet shoqërore gjallërojnë shpirtin tuaj, duke ofruar vende të përsosura për të krijuar rrjete dhe për të zgjeruar rrethin tuaj shoqëror. Jini aventuresk në ndjekjet tuaja duke ruajtur një pikpamje realiste për qëllimet e arritshme. Gaforria. Këtë javë ju sheh duke përqafuar njohuritë emocionale dhe mençurinë praktike. Hëna thekson intuitën tuaj, veçanërisht në marrëdhëniet personale dhe shtëpiake. Me Venusin që përforcon lidhjet tuaja shoqërore, ndërveprimet rezultojnë harmonike, duke nxitur rrjete mbështetëse që mund t'ju sjellin dobi profesionalisht dhe personalisht. Shtigjet e karrierës të ndriçuara në ndikimin e diellit ju inkurajojnë të shfaqni talentet tuaja me besim. Jeta juaj në shtëpi përfiton nga ndryshime delikate që frymëzojnë rehati dhe kreativitet. Shikoni për zbulime të mesjavës në lidhje me planifikimin financiar. Thjeshtoni strategjitë për të rritur sigurinë. Ndërveprimet romantike favorizohen. Tregoni vlerësim për të forcuar lidhjet. Beqarët mund t'i gjejnë perspektivat interesante në ngjarjet e komunitetit ose aktivitetet në grup. Fokusi në shëndet siguron forcë. Përfshini rutina që mbështesin energjinë. Deri të enjten, një projekt krijues kërkon vëmendje, duke ju shpërblyer me kënaqësi dhe vlerësim të jashtëm.
Relaksimi fundjavës me shok të ngushtë sjell ekuilibër, duke ushqyer peizazhin tuaj emocional dhe mendor ndërsa përgatiteni për aventurat e ardhshme. Luani. Energjia dinamike e kësaj jave përqendrohet në shprehjen e vetvetes dhe rritjen personale. Dielli, sundimtari juaj qiellor, fuqizon ndjekjet krijuese dhe ju inkurajon të shkëlqeni në mjediset shoqërore. Përpjekjet profesionale fitojnë vrull ndërsa shfrytëzoni këto energji të gjalla. Merrni rreziqe të llogaritura për të çuar mëtej objektivat e karrierës, veçanërisht ndërsa Merkuri përmirëson aftësitë negociuese dhe të komunikimit. Perspektiva juaj financiare duket premtuese. Investimet e ndërgjegjshme mund të sjellin shpërblime. Marrëdhëniet thellohen në ndikimin e Venusit. Shprehni dashuri hapur dhe mund të merrni përgjigje po aq të sinqerta. Beqarët duhet të shfrytëzojnë mundësitë për t'u lidhur përmes interesave të përbashkëta. Shëndeti mbetet i qëndrueshëm. Mbajtja një diete të ekuilibruar dhe rutina e ushtrimeve mbështet vitalitetin. Një mundësi në mesjavë për udhëtime ose arsimim nxit frymëzim, duke zgjeruar perspektivën tuaj. Deri në fund të javës, kultivimi i ritualeve të kujdesit për veten bëhet thelbësor. Relaksohuni dhe kënaquni me aktivitete që rigjallërojnë shpirtin tuaj. Reflektoni mbi qëllimet, duke lënë zemrën tuaj t'ju udhëheqë drejt përmbushjes së aspiratave, të frymëzuara nga optimizmi dhe entuziazmi për të ardhmen. Virgjëresha. Ndërsa nëntori po mbaron, përqafojeni një javë reflektimi dhe planifikimi strategjik. Merkuri, planeti juaj sundues, favorizon organizimin, duke ju ndihmuar të rivlerësoni objektivat personale dhe profesionale. Përdoreni këtë kohë për të përsosur rutinën tuaj të përditshme, duke optimizuar produktivitetin dhe mirëqenien. Financiarisht, qasjet praktike sjellin stabilitet. Merrni në konsiderat konsultimin me këshilltar të besuar për këshilla të thella. Marrëdhëniet lulëzojnë përmes komunikimit të menduar mirë. Venusi rrit empatin, duke i bërë diskutimet zemër më zemër me ndikim. Përpjekjet romantike lulëzojnë në mirëkuptimin e ndërsjell. Virgjëreshat beqare mund të hasin perspektiva interesante. Shëndeti thekson menaxhimin e stresit. Integroni teknikat e relaksimit si yoga ose meditimi në agjendën tuaj. Kreativiteti arrin kulmin në mesjavë, duke ofruar zgjidhje inovative për sfidat e vjetra. Deri të premten shfaqen mundësi rrjedhëzimi, duke hapur shtigje për bashkëpunim të ardhshëm. Kaloni fundjavën duke u rilidhur me natyrën, e cila sjell themele dhe qartësi të ri për të rirë. Mbani fokusin në aspiratat afagjata, duke i besuar natyrës suaj të kujdesshme për t'ju udhëhequr vazhdimisht drejt suksesit. Peshorja. Këtë javë premton një përzierje harmonike të kreativitetit dhe angazhimit shoqëror, duke ndezur aftësitë tuaja natyrore diplomatike. Ndërsa Venusi rrit sharmin dhe shoqërueshmërinë, shfrytëzoni mundësitë për rrjedhëzim dhe bashkëpunim. Talentet tuaja artistike marrin vëmendjen qendrore, duke ftuar njohjen brenda sferave profesionale. Stabiliteti financiar përfiton nga largpamësia dhe gjykimi i ekuilibruar. Investimet praktike mund të jenë çelësi i prosperitetit të ardhshëm. Marrëdhëniet përjetojnë ndryshime pozitive. Thellojnë lidhjet me dialog të hapur dhe të ndershëm. Beqarët lulëzojnë midis miqve, duke gjetur lidhje të mundshme përmes platformave të përbashkëta. Shëndeti mbetet një përparësi. Mbani nivelet e energjisë optimale me ushqim dhe kohë të lirë të ekuilibruar. Dielli ndriçon sektorin tuaj filozofik, duke frymëzuar vetanalizën dhe duke inkurajuar perspektiva të reja mbi besimet e vjetra. Mesjava sjell mundësi për udhëtime ose mësim që përputhen me ambicjet personale. Ndërsa fundjava zhvillohet, relaksimi dhe kujdesi për veten rigjallërojnë shpirtin tuaj. Përqafoni momentet e qeta, të cilat ofrojnë paqe të brendshme dhe gëzim kontemplativ, duke përgatitur skenën për përpjekjet e ardhshme. Akrepi. Kjo javë ofron mundësi të thella për transformim. Dielli në sektorin tuaj të intimitetit inkurajon reflektim të thellë, duke ju ndihmuar të zhbllokoni potencialet e fshehura dhe të lironi barrët e së kaluarës. Marsi energjizon hapësirën tuaj personale, duke nxitur motivimin për të ndjekur qëllime afatgjata. Në çështjet financiare, vlerësoni rrezikun dhe ushqeni investimet me mençuri. Përqendrohuni në krijimin e stabilitetit ndërsa eksploroni rrugë të reja. Marrëdhëniet e ngushta përfitojnë nga sinqeriteti dhe cenueshmëria, bisedat e mirëkohshme rrisin besimin. Beqarët mund të tërhiqen nga lidhje më të thella emocionale, duke quar potencialisht në një romancë kuptimplote. Nga ana shëndetësore, shfrytëzoni fuqinë e rutinave që mbështesin vitalitetin si mendor ashtu edhe fizik.
Jepni përparësi kohës për pushim dhe rimbushje. Kreativiteti lulëzon në mesjavë, veçanërisht në projektet ku intuita udhëzon ekzekutimin. Rezistoni ndaj shtytjes kundër rezultateve të pasigurta. Në vend të kësaj, kultivoni durimin. Ndërsa afrohet fundjava, rilidheni me pasionet tuaja më të thella, duke tërhequr forcë dhe frymëzim për ndjekjet e ardhshme. Përqafoni të panjohurën, duke lejuar që transformimi t'ju udhëheqë drejt një qëllimi dhe përmbushje të ripërtërir. Shigjetari. Ndërsa yjet rreshtohen këtë javë, ndihuni të fuqizuar ndërsa sezoni juaj ndez energjitë personale dhe kozmike. Dielli rrezaton bukuri dhe vetbesim, duke hapur rrugën për aventurë dhe vetzbulim. Financiarisht vlerësoni investimet afatgjata në mënyrë kritike, duke shfrytëzuar mundësitë e ndriçuara nga bollëku i Jupiteri. Përqafoni rreziqet e llogaritura aty ku intuita pohon rrugën tuaj. Rrethet shoqërore zgjerohen në ndikimin e Mërkurit, duke mirëpritur shkëmbime pasuruese me perspektiva të ndryshme. Romanca përfiton nga spontaniteti dhe komunikimi i ndershëm. Lidhjet ekzistuese thellohen dhe beqarët hasin perspektiva interesante. Shëndeti sheh përmirësim me angazhim aktiv. Eksploroni rutina të reja fitnesi që fuqizojnë shpirtin tuaj. Ndërmarrjet krijuese lulëzojnë në mesjavë, duke inkurajuar shprehjen artistike. Deri te enjten, një shans për të udhëtuar ose mësuar amplifikon eksitimin dhe ofron njohuri të reja. Ndërsa java përfundon, jepni përparësi reflektimit dhe relaksimit, duke marrë kohë për të vlerësuar arritjet dhe për të planifikuar aspiratat e ardhshme. Optimizmi dhe fryma juaj aventureske ju udhëheqin. Besoni në udhëtim dhe përqafoni bollëkun që rrjet drejt jush. Britsjapi. Këtë javë përqendrohet në planifikimin dhe vetanalizën e kujdesshme, duke udhëhequr ambicjet tuaja me largpamësi strategjike. Saturni, sundimtari juaj, ndihmon në përparimin e duruar drejt arritjeve të karrierës. Përqafoni mundësitë për të forcuar marrëdhëniet profesionale përmes besueshmërisë dhe fitoni besimin e kolegëve. Përgjegjësia në marrëdhëniet financiare rezulton e dobishme. Vendimet e kujdesshme forcojnë sigurinë tuaj. Ndërsa Venusi rrit sharmin tuaj shoqëror, krijoni lidhje kuptimplote në sferat personale dhe profesionale. Jeta dashurore premton harmoni, me çiftet që gjejnë të përbashkëta të reja. Beqarët mund të takojnë perspektiva interesante përmes interesave të përbashkëta. Shëndeti kërkon kujdes për veten. Përfshini ekuilibrin dhe moderimin në aktivitete për të ruajtur energjinë. Përpjekjet krijuese arrin kulmin në mesjavë, duke ofruar njohuri për projektet afatgjata. Deri në fund të javës, mbledhjet familjare ofrojnë ngrohtësi dhe mbështetje, duke ripërtërir shpirtin tuaj. Reflektoni mbi arritjet e mëparshme. Lejoni që sukseset e kaluara të frymëzojnë aspiratat e ardhshme ndërsa parashikoni horizonte të reja. Rezistenca dhe vendosmëria mbeten gurët tuaj themelor, duke ju udhëhequr drejt përmbushjes së ambicieve tuaja me besim. Ujori. Kjo javë paraqet mundësi për inovacion dhe frymëzim. Urani frymëzon kreativitet, duke inkurajuar qasje të reja ndaj sfidave ekzistuese. Përqafoni origjinalitetin tuaj dhe zbatojeni atë në projekte personale dhe profesionale. Financiarisht jini të kujdesshëm me sipërmarrje spekulative. Jepni përparësi rrjeteve të sigurisë afatgjata. Dielli thekson përfshirjen e komunitetit dhe shoqërisë, duke ftuar përpjekje bashkëpunuese që mund të çojnë në perspektiva emocionuese. Marrëdhëniet personale lulëzojnë përmes dialogut të hapur. Dashuria thellohet me shkëmbime autentike dhe beqarët gjejnë lidhje përmes interesave të ndërsjella. Shëndeti ruan stabiliteti me qëllime të reja fitnesi. Angazhohuni në aktivitete që frymëzojnë si trupin ashtu edhe mendjen. Mesjava e zhvendos fokusin në teknologji dhe komunikim, duke rritur ndikimin dhe rrjetet tuaja. Ndërsa fundjava po afron, balanconi përgjegjësinë me kohën e lirë, veçanërisht në mjediset familjare. Merrni kohë për t'u rimbushur, duke nxitur qartësinë mendore dhe duke fuqizuar kreativitetin. Reflektoni mbi ekuilibrin midis ëndrave tuaja dhe realitetit, duke lejuar që energjitë kozmike të javës t'ju udhëheqin drejt inovacionit dhe rritjes në të gjitha fushat e jetës. Peshqi. Ndërsa java zhvillohet, gjejnë ngushëllim në reflektimin personal dhe shpirtëror. Neptuni, sundimtari juaj, rrit vetanalizën, duke ju nxitur të eksploroni rryma më të thella emocionale. Dielli nxjerr në pa mundësitë për zhvillim karriere. Përputhni ambicjet me mençurinë tuaj intuitive për përparim domethënës. Financiarisht, tregoni kujdes në çështjet e transaksioneve. Kërkoni këshilla të besueshme për vendime të informuara.
Marrëdhëniet përfitojnë nga natyra juaj empatike. Forconi lidhjet përmes angazhimit të dhemshur. Beqarët mund të hasin perspektiva romantike në mënyrë të papritur në mjedise të njohura. Shëndeti përmirësohet me rutinat e ekuilibruara. Përqendrohuni në mirëqenien dietike dhe mendore, duke përdorur meditimin për të nxitur paqen. Projektet krijuese lulëzojnë në ndikimin e Venusit, duke zhbllokuar potencial të pashfrytëzuar. Ndërsa java përparon, përqafoni ndryshimin me krah hapur. Fleksibiliteti rezulton i dobishëm ndërsa lindin mundësi të reja. Deri në fundjavë, përputhuni me të dashurit në aktivitete harmonike që ushqejnë gëzimin dhe lidhjen. Përqafoni sinergjin midis ëndrrës dhe realitetit, duke i besuar udhëzimit tuaj të brendshëm për t'ju çuar drejt vendimeve frymëzuese. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë, për ne është një ndihmë e madhe.